Dhe një grup si patrëmbur me heronjësh gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connori bëhet Djali macor! Amaya bëhet Bufe! Herojt me pizame! Ndonjë shenjë nga një tren karamele si humbur? Asgjë? Vazhdo të kërkosh tek avioni I Bufes. Atje poshtë. Ndalo aty ku je ninja I natës, të kemi nën fetrat tona. Herojt me pijame! Ha! Po pyese veten kur do të shfaqesh I të do të futit sqepi në punët e mia. Nuk rridot shumë, duhet të mbaroj punë. Shihemi më vonë. Po shkojnë drejt pluskuesve. Jo nëse ne shkojmë më parë, turboja e avionit të Bufes. Mos u shqetëso ardhuce buzëqeshur, do të mbrojmë ne me të gjitha fuqit. Duhet I mbrojmë gjithë pluskuesit. Po, këtë thash edhe unë. Përdor fuqin për të krijuar një rreth. Do t'i mbrojmë së bashku. Super muskujt e Geckos. Të mbroj unë, shoku. Nuk na ndaloni dot herojt e shpifur me pijame. Zini pozicionet! Super mburoja e Geckos. Era e krahëve të Bufes. Super sheritët e masokut. Për mustaqet e macokve. Ne po I mundim. Kapini! Oh, jo, mos guxo. Super muskujt e Geckos. Gecko, po çfarë je duke bërë? Ha? Djali maqok! Gecko më ndihmo! Morën edhe një tjetër. Jo! Pra I vogli Gecko ka rënë në dashuri me një ardhës tjetër. Kjo gjë mund ta hyjë në punë për planin. Gecko, po ne kishim besim te ti. Më falni, unë thjesht pa shikojeni. A nuk mendoni dhe ju se është fantastik? Ato sy, ajo gjuhë, ato lusma. Ndoshta më ndodh se është hardhuc. Nuk do të ndodh sërish. Premtoj se do të shërbej dhe mbroj të gjithë pluskuesit e karnavaleve. E Jani, kemi mundësi t'i kapim. Si pra, avioni nuk bën më. Do të marrim pluskuesit, kështu mund të kujdesemi më mirë për to. Unë do të marr hardhucën. Çfarë? Vetëm sepse ishte më afër? Roboti me pijame, kemi nevojë për ty. Ha? Ja ku janë? Ma shpejt! Na I kte pluskuesit. E për çfarë të duhen ato gjithsesi? Oh, nuk I duen më ninjës së natës. Romeo? Çfarë bëni bashkë ju të dy? Po punojmë për planin tim më djallësor. Këto pajisje I transformojnë pluskuesit në pluskues të këqij robot të kontrolluar nga mendja ime. Pluskuesit robot do të patrullojnë në rrugë dhe do I trembin të gjithë. Askush nuk do të guxojë të dalë nga shtëpia. Kështu mund të pushtoj botën. Ndërkohë që unë lundroj në oqeanin si pirati ninja. Arr! Çfarë the? Kam ndëruar gjithmonë të isha një lundërtar detesh, duke përhapur lëvizje ninjash edhe liksi pirati në të 7 detet. Po sigurt më zër deti dhe të më përzihet nga aroma e detit.
Kjo është arsyeja pse dua një bark me rrota. Do ta quaj Ninja Gazmar. A mund të ndalosh marzit dhe t'i futesh punës? Dhe ai plani që po më tregoje. Po! Dua të them, jo! Ho, Ninjalino! Merrni kontrollin e pluskuesve të tjerë! Arr! Shpejt, largojni pluskuesit para se ata të bëhen të këqinj. Bëni një rreth, do t'i luftojmë si erën e kaluar, së bashku. Ua! Ua! Ha! Jo! Ardhuce buzëqeshur. Romeo po e kontrollon me mendjen e tij djallëzore. Eja tek babushi. Edhe sa më shpejt! Ose shoku hyt hero do të heq atë pajisjen kontrolluese. Është aq afër, do të ishte shumë e thjeshtë. Gecko, jo! Edhe një shishe me lëndë ngjitse. Ndaloni aty herojt e mi toksor. Jo! Trofet herojt e pluskuesit tan. Pluskuesit e mi robot dhe pasi të kapim zogun, do t'jenë të lirë të patrullojnë rrugën dhe t'i trembin të gjithë, me tymin, zixat dhe syt me shkëlqim. Mjaft me kaq, mjaft më kopjove. Hej, do doja mos të t'kisha kërkuar të vije. As që do t'i kishe pluskuesit, po të mos ishte pirati ninja edhe ekuipazhi i ninjës Gazmar. Ti nuk je pirat. A jeni mirë, Djama? Jo, shiko në çfarë telashesh jemi futur. Më falni që veprova ashtu, shok. Duhet të kisha menduar për të gjithë pluskuesit dhe jo vetëm hardhucën time të buzëqeshur. Ky është shpirti i karnavaleve. E po le të shpëtojmë karnavalet. Koha për të bërë heronj. Po si, ti ke ngecur te gjua e hardhucës tënde? Edhe një Mjaft me shishe me kaq, lëndë ti nuk ngjitse. je pirat. Mund ta kenë gjitur, pa shikojeni, por unë e di akoma si punon. Bufe, shtyp butonin me superpendët e bufes. Do të lëshoj gjuhën e hardhucës për të më liruar. Por Romeo e ka nën kontroll. Ai do ta lidh sërish. Gjuajte antena e syseve të tij. Ai nuk do të kontrollojë asgjë. Super pendët e bufes! Wow! Hej, më theve antena. Oh, jam i lirë, le të ikim që këtu. Jo, gjëja kryesore, fillimisht kjo do të thot ti, djali machok super muskujt e Gekos. Tani le të heqim të gjitha pajisjet dhe të mundim edhe ata ninja pirat. Ndaloni aty herojt e mi toksor. Era e kremave të bufes! Jo! Të ndaloj pirati ninja! Më shpejt, na mjafton një pluskues. Do ta kthej në robot dhe do të pushtojmë botën. Jo, do të bëhet tani e ime pirate. Pse ndaluam? Drita e kuqe po tallesh tani. Sigurisht i di rregullat. E gjelbër, ecën, e kuqe. Të shpëtojmë karnavalet. Ju kapëm. Edhe një shishe me lëndë ngjitse. Herojt e mi toksor. E gjitha falë robotit me pijame që kontrollon semaforët e qytetit. Na mundi.
Drita e kuqe semaforit. Heronjt me pizame bërtisnin të gjithë ura. Sepse gjatë natës i shpëtuam të gjithë. Të gjithëve ju pëlqen hardhuca e buzëqeshur. I sigurt nuk dëshiron të ipësh? Nuk ka gjë, jam i lumtur që mund të kënaqen edhe të tjerët. Ky është spirti i karnavaleve. Maskimi i Romeos. Lëre të shkoj. Roboti është njëri prej nesh. Mirë, por a nuk mund ta përqafoj për herë të fundit nga kutia ime e vogël me qark? Ha? Mbajeni! Tani duket po aq qesharak sa ju të tre. Duhet t'i bëjmë edhe ne ndonjë lojë. Po, të shohim se si do t'i duket? E po, nëse ne bëjmë këtë nuk do t'jemi më të mirë se ai. Nuk jemi keqbërës, jemi heronj. Por. Heronj koti, nuk jeni më ndryshe nga unë. Dhe kjo më jep një ide. Ndoshta një reng të vogël. Të kuptoj. Kam lexuar se çfarë është një hero te flosive të tima. Duhet të bëjmë gjën e duhur, nuk ka rëndësi çfarë bën një keqbërës. Po nga erdhën këto këtu? Nëse është keqbërës, do ta ndalojmë. Po, kjo është gjëja e duhur që duhet bërë. Heronjt me pizame, ja tek po vim. Drejt natës për t'i shpëtuar të gjithë. Nata në këtë qytet dhe një grup si patrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Geko! Po! Connery bëhet Djali macor. Amaya bëhet Bufe! Heronjt me pizame! Ke akoma laps në fytyrë. Keqbërësit, doja që Ta lash derisa të zhduket e gjitha? Çfarë? Wow, një libër i ri i flosive të timës. Ha? Hey! Çfarë do nga unë, Romeo? Dua t'i ngre reng shokve të tu. Do të bëhem bufja e re dhe e përmirësuar. Ha? Apo duhet të them Shumë bindëse, mjeshtër. është shumë e mirë për t'ua hedhur atyre insekteve heronj që të më ndihmojnë me planin e Nuk radhës. do ta besojnë kur këtë, kur? Thjesht prit dhe shiko. Plani im djallëzor do t'jetë 2 fish argëtue sepse e di që ti do ta shijosh faqen. Bufe? Kush tjetër? Ndërkohë që ju të dy latë robotin, unë krijova një plan për të mundur të gjithë keqbërësit e natës. Nuk po më duket si diçka që do e thoshte bufja. E po ndoshta kam vendosur të mos jem më një flosive të tim me pend. Koha për pak punë të vërtet heroj. Si çfarë? Do t'ua tregoj unë tek bufi që fluturon. Po si mund ta besojnë ata këtë? Tani ku janë ata? Si të tu të bufes. Oh, po, shikimi i bufes. Dhe çfarë nuk shkon me zërin tënd? Mendoj si jam alergjike ndaj pyetjeve boshe. Shikoni, atje. Hey! Çfarë kërkoni ju këtu? Çfarë kërkon ti këtu, keqbërës? Ndaloni aty heronjt e mi toksor. Ose çfarë? Askush nuk e kërcënon bufen. Heronj, përdorini superfuqitë tuaja. Por ai nuk ka bërë asgjë. Kjo që duket si kërcim, mund të jetë çdo gjë. Ninjalino, ndalojni ata. Heronjt me pijame, më shpëtoni! Super muskujt e Gekos. Shpejtësia ma çokut.
Wow! Ah! Përdori ato telat me vija të mases. Super shirita të Machokut. Super kamuflazh i Gekos. Çfarë është ajo? Ta hodha. Fitova unë. Shikoni kërcimin tim të fitores. Ja, bu. Ti pas ke ndryshuar mendje se si duhet të jetë një hero. Ja, bu. Por është bufja, prandaj nuk duhet të ketë gjë. A do t'i lëm ashtu ata? Po, jepuni një mësim. Shihemi më vonë ninja të vegjël. Thjesht nuk keni asnjë shans kundër robotit tim. Të kapa tani. Nuk do të hedhësh paq me kaq. Ura për robotin. Por ata nuk bën asgjë. Pupla është pupuritëse. Ashtu si shmendova, planifikon të bësh diçka djallëzore që ka lidhje me hënën. Por pse? Sepse ne jemi heronj, ti e keqbërse. Apo jo, bufe? Ha, kapini ata mola. Wow, sulmolash! Ju keni super fuqi, përdorini. Në rregull, super mburoja e Gekos. Po e marrun këtë, faleminderit. Hej, ma kthe ato. Kush e gjen e mban, kush e humb qan. Por ne nuk I marrim gjërat ashtu. O, do t'va kthejmë sërish, ore mirë bërës. Por nëse nuk doni të bëni një xhiro, mirë. Wow! Magneti hënor është shumë I hatashëm. Eja pra! Lësho, hej! Jo! Roboti fitoi. Jo! Po si do të dal tani që këtu? Më në fund! Wow! Hë? Po përpiqesh t'ja mbathësh, ha? Koha të shohim se anën e kuj do të mbajnë shokët e tu. Heronjt me pijame, gjeta Romeon. Ja! Djali Machok, Geko, jam unë. Ai është Romeo dhe është I maskuar. Jo, është ai. Romeo është një gjeni djallëzor. Sigurisht që do të maskoj si unë. Nëse ti e bufja, pse ishe tek laborator? Yes, of course he would disguise himself as me. If you're Owlette, why were you in the lab? Yeah! By my cat's whiskers, that sure is a convincing disguise. Guys, please, it's me. Look out! Stop! She saved us! She's the real Owlette! Romeo would never do that! My plan worked. Your one-way ticket to the moon! What? Yeah! You're never coming back. No villains, no heroes. I really will take over the world! I can't believe we fell for that disguise! And we were mean, too! It's not too late to be heroes. You're right. What would Flossy Flash do? What would Owlette do? Can you reach the ground with your cat stripes? Maybe Super Cat Stripes! I can't hold on! Gecko, help! But even if we get back to ground, we'll still be in the cages. PJ Robot, we need you here! We gotta help them. Us help them? As if they ruined my Ninjalino ballet. Romeo tricked them. They're not like that, really. We're heroes. Fire Sticky Splat! Luna, get your moths to blow it at the glider.
has a boo-boo. What was that? Master. Can you fix it? Master. Wait, Master. Ha! You got fooled too, Romeo. Owl Wing Wind! You were more fun as baddies than goodies. They've always been goodies, Romeo. You're a villain, no matter how you disguise yourself. Oh, Master, it's good to have you back, just the way you are. Good having you just the way you are too, Owlette. Don't change a thing. You mean you don't want to do my evil victory dance, PJ?